Unë e prek me dorë. Unë kam një akademi futbolli dhe numri është dyfishuar në akademi sepse këto po krijojnë disa idhuj që duan të bëhen futbollistë edhe. Kjo është gjë pozitive, shumë pozitive realisht. Patjetër për futbollin, po. Dhe eksperjenca personale për sa i përket biletave, hall i madh është edhe i federatës ndoshta që janë këto grupe të interesit që tha Bledi ose Glendi, që janë grupe tifozërive, grupe të bizneseve, të huajt, UEFA, por janë edhe futbollistët. Pra unë isha vet futbollist i ekipit kombëtar, në Euro 2016. Në Euro 2016, jo, kam pas bilet, kemi pas bileta, po thuj se pa limit, por ka drejt dy bileta free, pra, pastaj pjesa tjetër mund të blesh sa ne të paktën, në Euro 2016 mund të blenim sa donim. Për tre ndeshje që u zhvilluan në Francë, unë harxova rreth 12.000 euro, sepse dua unë do këtë do të... Pra, do më thonë është halmë vetë edhe i futbolistët. E sa kishe rogën atë? Nese, s'ka rëndësi, po. Oke, e lëmë. Ti pas ke shkuar për të humbur, andi më rëgja. Ti dhe pëse do përë, nese, ti gjaj se i humbur. Pra, është edhe një... Sa bukur, po është edhe një halmë vetë për pjesën e futbolistëve. Ata është eksperiencë personale që e kisha, se si unë, pra këto futbolistë janë sot, është i halli madhe dhe për ata, se si do i knaqin njerëzit e tyre, ose tifozët, ose fansat. Për më te për andi që ne nuk është se kemi shumë eksperiencë në ndeshjet të tila, se tani po mësojmi dhe me këto ndeshjet, ka ishtë rëndësishme, tani ju, ku do një dilin, se shikoj edhe të publiku, tani e ka fajnë federata, si bjerë, jo blenë se duat të kuptojnë. Mund cilë një fakt tjetër? Po. E njëta gjë është regjistruar, njëti pretendime është regjistruar edhe për finalen e Conference League-s, u zhvillua këtu mes Romës edhe të njëjtën gjë ndodhi.